duar disa herë me sekretarin Blinken, por te kjo foto duat ndalem, sepse është shumë... Pas kësaj foto e cila ishte një foto normale në kuadrë të një konference multilaterale, ku kishte shumë përfaqësues shtetesh, vura re që në Kosovë pati një farë debati shumë të madhë, oh, gërvala afër sekretarit Blinken, edhe them drejtën më habiti, sepse është shumë normale. Kosova është shteti më pro-amerikan në botë. Institucionet e Kosovës, edhe administrata amerikane, qoftë departamenti shtetit, qoftë në shpinë e bardhë, sa herë që kam qenë, biserat kanë qenë jashtëzakonisht të frytshme, konstruktive dhe të orientuara kah e ardhmja. Prandaj, nga njëherë kam përshtypjen si kur në opinionin tonë, ka tendencë të shihen marrëdhëniet mes Kosovës edhe Amerikës të dëmtuara deri në atë masë, sa që nuk kemi në gjendje të flasim me njëri tjetrin. Unë nuk e pa shumë të madhe atë foto, për shkak se ishte krejt normale, që Amerika dhe Kosova të qëndrojnë krah për krah. Gërvala, takim, se cili takim me sekretarin Amerikës që është fotografi e madhe, se është sekretari i shtetit më të fuqishëm në botë, por nga ana tjetër, shqetësimi i opinionit publik është se si është e mundur që përfaqësuesit e institucioneve, në fakt të zoti Kurtit mos pritet në shpinë e bardhë, ose mos pritet në departamentin Amerikan të shtetit në variantin si që ka ndodhur në të kaluarën, këtu ka qenë shqetësimi i opinionit publik. Po edhe kjo nuk qëndron. Se ndodhë një gjë e tillë dhe nga Gërvala, dhe kjo flet për diçka që nuk është që ka shkuar bashmirë. Edhe kjo nuk qëndron. Këtu duhet të themi barën në dze, zonja Gërvala. Kryeministri Kurti ka qenë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por nuk është pritur në zyrat e rëndësishme. Po si nuk është pritur në zyrat e rëndësishme, kemi harruar bisedën më gjatë se një orëshe që kanë pasur presidentja dhe kryeministri me sekretarin Blinken. Po ka patur bisedë, po nuk është pritur në departament shtetit. Nuk është pritur në variantin e si që ka ndodhën në të kaluar. Që ka ndodhën në të kaluar. Po shikoni, jo çdo foto që bëhe diku, është një lajm edhe një mesaj shumë i rëndësishëm. Sekretari Blinken regullisht ka telefonuar me Kryeministrin Kurti, dhe duhet t'i kushtonin pak më pak rëndësi formës protokollit, edhe do duhet i kushtoni më shumë rëndësi përmbajtje së bisedave partneritetit të shfaqur madje edhe në diskursin nga njëherë goxhat ashpër që kemi me njëri tjetrin. Sepse dikush që ka një diskurs të ashpër në bised dhe në fund rezultate pozitive me ty, është një farë shenje që ai po të merë goxha seriosisht. Se për ndryshe, po të të mos merë të seriosisht, nuk do ishe lodhur fare të tjepte as kohën me një diskurs të tilë, po, nga një herë më i busë e nga një herë më i ashtë. Në basë është e kuptuash, po futëm pak në debat për hirë të qartësimit të opinionit publik, pas është e qartë kur debaton një shtet i fort, si hajtë si po e banim shemë, si Gjermania me zotin Blinken, për Kosova është, shteti vogël, zonja Gërvala, dhe nuk e ka luksin t'i ketë raportet me pikpyetje se s'po du t'i japë.